Mirëmëngjes. Jemi përsëri së bashku në emisionin ton Mirëmëngjes. Për të njëri tjetrin mirëmëngjes nga ekrani i ABC News. Në fillim ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt të duhen reforma, bizneset e huaja, kritika qeverisë, ambienti jo efektiv, barierat. Dhomat e huaja të tregtisë në Shqipëri shprehen hapur dje shqetësimin e tyre për ambientin për të bërë biznes në Shqipëri, duke cilësuar atë si jo efektiv. Pesë dhomat e tregtisë i bëjnë thirrje qeverisë. Si një vend aspirant për antarësimin në Bashkimin Evropian, ne i bëjmë thirrje qeverisë, parlamentit dhe agjencive të tjera publike përgjegjëse që të angazhohen me reforma gjithëpërfshirëse ekonomike dhe investimesh. Kryeministri sfidon gjykatën, çon fat dhomat e prestigj ditën e shqyrtimit të padis kundër konfiskimit të pronave. Ruspat në resort zaptojnë pronën private pa vendim gjykate. Shtyhet seansa për vendimin e Këshillit të Ministrave të konfiskimit të pronave. Partia Demokratike, shantazh gjyqtarve, Rama po zvarrit çështjen. Vendimi i qeverisë në datën 26 prill, seansa në kushtetuese për shqyrtimin e padisë së Partisë Demokratike. Kërcënimi, sulm me tritol ndaj kreut të Partisë Demokratike në vaun e Dejës, shpërtimi fuqishëm në mjetin e ndrecës. Lista me përfituesit, legalizimet, emrat që do të paraqiten te kadastra. Universiteti, gjykatësit e Maltës te Luarasi, kush zgjedh drejtësin të zbatoj ligjin. Një opinion nga Gens Burimi titullohet apo i kërkon Macron Europës një distancim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas vizitës së tij në Kinë. Nga Luciano Boçi, Elbasani do të jetë muzeumi i së ardhmes. Kriset marrëdhënia e Kiarës dhe Luizit. Zbulohet sherri në prapasken i Efit dhe Jacqueline-s. Çfarë ndodhi në studio? Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Escobar në Tiranë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zbatim rekomandimeve për 14 majin. I dërguari i Departamentit të Shtetit për Ballkanin takon Begain dhe Ramën. Presidenti, folëm për sigurinë kibernetike. Ambasada, partitë dhe liderët të sigurojnë që kandidatët të përmbushin kërkesat e ligjit dhe të kenë integritet të lartë. Korrupsion dhe klime keqe për biznesin. Pesë dhoma tregtie shuplak qeverisë, duhen reforma. Ekspertët, vendimi i varfër ka pasiguri. Kreu i dhomës amerikane, munges progresi në tendera dhe në transparencë. Situata po bëhet kritike. Rama sfidon hapur kushtetusen, çon padromat e prestigj resort, kur shqyrtohet VKM-ja e tij e paligjshme. Prishet porta hyrëse pa vendim gjykate. Konfiskimi pronave me vendim të Këshillit të Ministrave. Bardhi akuza Edi Ramës, ndalo presionet kundër gjykatës kushtetuese. Taktike e qeverisë zvarrit shqyrtimin. Nga Vladimir Karaj, bëtojt opinionin ditës me titull Kërkesat abuzive hiqen me keqardhje nga draft ligji për të drejtën e informimit. Nga Peter Beaumont, sa dieni kishte thaci për krimet. Rëfimi, i burgosur i për vrasjen e policit, prindërve u amori jetën zoti, mua po ma merë shteti pa drejtsisht. Shkodër, atentat me tritol kreu të rithemelimit në vaun e Dejës. Makina i hidhet në erë me telekomand. Një dosje përgatitur nga Fatosë Veliu sjell titull të Rozi Dosti. Për çështjen e Shqipërisë, Hasan Dosti takoi Dimitrovin e Bullgarisë. Vendimet për vitet 1983-2013. Pronat, 3876 dosjet me pronarët që kompensohen, sa para merë se cili, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf në faqen e parë titujt Bizneset e huaja shuplak qeverisë, korrupsioni po mban peng investimet. Sikur më parë, dhomat e huaja të tregtisë në Shqipëri janë bërë bashkë për të shprehur hapur shqetësimin e tyre për qeverinë, pasi mungon ambienti për të bërë biznes në vendin tonë. Kërkohet me urgjensë reforma për investimet, luftë kundër korrupsionit, burokracisë, aferave me tenderët, partneritete publike private dhe modernizim të sistemit të taksave.
Lokalet e 14 majit nisin me mbjellje pemës dhe tritol. Shpërthen makina e kreut të Partisë Demokratike në vaun e Dejës. Shpëton për fat Ndreca dhe EAMA. Reagon opozita shqiptare. Akti i rëndë i terrorizmit shtetëror. Asgjë nuk e ndal fitoren më 14 maj. Josefina Topalli, fushata është qelur me tritol si në Afganistan. Kreu i shtetit kërkon zbardhjen e krimit. Ka inxhinier Gjevajin Gjeqari, botohet opinioni me titull Ndërtimi portit tregtar në Porto Romano, krim ekonomik kombëtar. Nga Fitim Çaushi, grahmat e fundit të akademik Vasil Tole. Presidenti Bajram Begaj, takime të dërguarin special të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Escobar, në fokus të bisedimeve, zhvillimet në Ballkanin për... Çështja e re në arbitrazh, Gjermanët padisin Shqiprin për portin e Durrësit. Qeveria jep 150.000 euro për shitblerje për Sherri Blair pas humbjes me Beketin. Borxhet e energjisë arrin nivele rekord, gati 800 milion dollar të palikuiduara për faturat e operatorit shpërndarjes së energjisë elektrike. Detyrimet nuk i paguan as shteti. Zgjedhjet vendore, kur më mbrapa, vetëm përpara. Rama prezanton sloganin pikant të Partisë Socialiste. Blendi Klosi, zhvillimi urban i Vlorës prioritet për transformimin e qytetit. Gjiknuri dhe Latja, takime në Bathës. Elbasani do votoj Partinë Socialiste. Veliaj, bashkëpunojmë dhe mbjellim PEM. Sociale, kontrol i lartë i shtetit, oligarkët rëmbejnë edhe qendrën e invalidve. Nafta, subvencionet të blokuara, kastrati me 11 miliard lek nga Krifca, bordi naftës u miratua me sytë mbyllur. Dosje, lahuta e Malcis, historie e pabesushme, koha kur lahuta ishte armike e partis. Si i gëlltiti 16.000 vargjet e fishtës Palmarku i Spaçit, ose Baca i Patosit, njeriu që ndiqej nga sigurimi i shtetit. Mozaik dhe aktualitet, kompania e charterit qeveritar deklarohet fondacion turistik. Thoma Goga, kur pushtuam Italinë dhe Greqinë, nuk pyesim për Anglinë. Dimitër Gjoka, poezia Vajza e Valve dhe ndima e anagnostit. Albert Abazaj, Gani Iliazi, mësues i parë i tërbaçit të Vlorës. Akademia e Shkencave dhe Universiteti Mesnetar i Shqipërisë. Kolana e librave, ditar i tranzicionit i akademik Anastas Angjeli, manuali i historisë sonë të re dhe tranzicionit post-komunizm. Flasin akademikës Këndër Gjinushi, Justina Pula i Shiroka dhe Ardian Civici. Mjekësi, bëni kujdes, kjo stin nuk është e favorshme për kockat, rrugët respiratore, ulcerën dhe zemrën, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala, Partia Socialiste me fushat nikoqire pa buj dhe shpenzime. Partia Socialiste hapi zyrtarisht dje fushatën elektorale në Tiran me një eveniment të vogël, ku ishin të pranishëm vetëm kandidatët për kryebashkiak në 61 njësitë e vendit dhe deputetët e Partisë Socialiste. Kryeministri ka premtuar fushat pa shpenzime, duke u kërkuar të tive që me paratë dhëna nga buxheti i shtetit për fushatën të mbjellin PEM. Takimet, Escobar në Tiran, nga zgjedhjet tek geopolitika në Ballkan. Zgjedhjet lokale në Shqipëri dhe përmbushje kushteve për të qenë demokratike ishin temë kryesore takimeve që i dërguari posaçëm amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar pati me drejtuesit e vendit. Gjithashtu një vëmendje veçantë ishte diskutimi mbi zhvillimet në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Një koment nga Frog Çupi titullohet Shkodra dhe rrethinat si shpërthim. Ngjarja kriminale, tritol kryet demokrati të vaut të Dejës. Serafim Fanko, aktrimi plot finesi një regjizori epokal, shkruan Leonard Veizi. Në suplementin ekonomive që e në tituj ditari tranzicionit, kolana me 8 vëllime nga akademik Anastas Angjeli. Chat GPT, shpresa dhe pikpyetje, shkruan Jacques Attali në faqet e gazetës Fjala. Gazeta Dita qelet me titullin Serbia, NATO dhe ne. Ky është titulli i një analize nga analisti mirënjohur Shaban Murati. Çfarë shihet pas njoftimit se Serbia do zhvillojë në territorin e saj manovra të përbashkëta ushtarake me forcat e NATO-s?
Si lidhet kjo me revizionimin e historisë dhe dënimin e Thaçit? Shqipëria është antare e NATO-s, por ca gjëra duhen thënë me emrin e tyre të vërtetë. Diplomacia atlantike në muajt e fundit ka bërë lëshime të mëdha, të cilat nuk shkojnë në favor të interesave të kombit shqiptar. Veliu, Saliu dhe Debatika Sulusiu është titulli i një shkrimi nga Xhevdet Shehu, kulmi një maskarade me veteranët, çfarë ndodhi në mbledhjen e datës 10 prill dhe si u manipulua votimi për të zgjedhur në krye të organizatës një 95 vjeçar. Vendimi, a do të përfitojnë rritjen e pagës edhe specializantët e rinj të mjekësisë? Kushti i vendosur. Dita botërore, çfarë duhet të dim për sëmundjen e Parkinsonit? Arkiva Arben Dukës, kur dëgjoj këta që thonë sot po bëjmë mështet. Nga Bedri Islami, historie një prej poetëve më të mëdhenj të veriut të Shqipërisë, i vetmuari i madh, janë tituj të faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë tituj, Frokçupi paralajmëron se në Shqipëri po nxehet situata. Japse Escobar do takohet me Ilir Metën dhe strategjia e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ta zgjësuar Sali Berishën. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës zbat detajet e takimeve të Escobar, zyrtari i Departamentit Amerikan të Shtetit, shuplak politikës për kandidatët e inkriminuar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës intensifikojnë lëvizjet për luftën ndaj krimit dhe korrupsionit në Shqipëri. Yuri Kim takohet me Metanin dhe ofron mbështetje për Inspektoratin e Lartë të Drejtësisë. Premton se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ndihmojnë në forcimin e institucioneve. Escobar 20 minuta kryeministrin Rama. Njeriu i Joe Biden për Ballkanin, mesazhe të hidhura për shefin e qeverisë. Ja çfarë pritet të ndodhë me mazhorancën pas 14 majit. Rinis vetingu në polici. Ja 36 drejtuesit e parë që do të verifikohet pasuria dhe pastërtia e figurës nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore. Gjyqet me kompanitë e huaja i kushtojnë shtrenjtë shqiptarëve. Kapriçet e kryeministrit Edi Rama po çojnë drejt 1 miliard euro faturën e kripur. Dhomat e tregtisë të 5 shteteve u bien këmbanave të alarmit për Shqipërinë. Korrupsioni, burokracitë dhe aferat me tenderët po mbytin biznesin dhe largojnë investimet e huaja. Nga akuzat se Berisha është punis dhe bolshevik te pazaret e Belin Këlliçit me Ilir Metën për të shkatruar Partinë Demokratike, grupi Bashës zbardh pra paskendat e bujshme. Zef Gjoni, vendimi qeverisë për sportistët mjaft pozitiv, tani djersa e tyre nuk do të shkojë dëm. Saludos desde Madrid, retrospektiv dedikuar regjizores Gjanfize Keko. Në rubrikën komend dhe analiz nga Ferit Selimi vjen shkrimi Legjendat nuk vdesin. Ja kush është kolosi ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe heroi popullit Abdullah Bugari. Nga Bojar Braho, sfidat që sfidojnë në fitore për Tiranën. Nga Gjon Neçaj, politike shqiptare dhe fenomeni liderve politik. Rajon dhe bot, Shtetet e Bashkuara të Amerikës të shqetësuar për fuqizimin e kraut anti-amerikan dhe filorus në Ballkanin Perëndimor. Rubin paralajmëron vendime të vështira për liderët në rajon. Ja si Donald Trump ja shiti Ukrainën Putinit në fshehtësi të plot. Zbulohen pazaret e fsheta mes tyre. Raporti top sekret zjerë në skenarin katastrofik nëse ai kthehet në shtëpinë e bardhë. Nga Rusia dhe Ukraina te Kina dhe Egjipti. Shtetet e Bashkuara të Amerikës zgjerin zbuluar miqt dhe armiqt. Ja sekretet rënditëse të shteteve dhe pse këto informacione janë vetëm maja e icebergut. Deti zi një bombë me sahat. Ja si do shpërthejnë në duart e Vladimir Putinit. Ukraina pa përgatit surprizën e hidhur për Moskën. Dridhet marina ruse. Janë tituj të faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Panorama Sport zbardhet premjo e Tiranës për titullin. Hasani, ja dalim. Lideri Bardhe Blu, jemi të bashkuar, për duhet më shumë cinizëm për titullin. Dy roga shtesë si bonus, sulmuesi snobon demat, Egnatia me forta. Inter madhështor, Bayerni she makthe me Guardiolën. Super sfida, Milan-Napoli duel botror, Hernandez, gati për luftë.
ish presidenti Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar. Bastet, Bezhani, mund të dalë jashtë kontrollit. Qeveria e di kush i menaxhon në të zezë. Replika, Longo, ironi me Troisin, shumë probleme të flamurtari. Ankth të partizani, dëmtojnë dy sulmues, pas Atanaskosit rezikojnë ndeshjen e radhës edhe Cara me Selmanin, Kolela do improvizoj. Intervista, Asani, Silvinjo më surprizoj 5 dit para, japë se zgjodha Koren. As një humbje, pra paskenat, pse iku Stojku nga Elbasani. Rezultatet e Champions shpalosen në faqen e parë të gazetës Panorama Sport, dje Benfica Inter 0-2, Manchester City Bayern 3-0. Sot në orën 21 luhen ndeshjet Real Madrid Chelsea dhe Milan Napoli, është gjithçka që njoftohet në faqen e parë të gazetës Panorama Sport. Ne kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave të përditshme, të atyre që kanë mbërritur në studion ton në mëngjesin e ditës së sotme. Dhe tani si gjithmonë në numrin ton të telefonit 052 50 2200 unë juftoj të sjellim këtu gjithçka që gjykoni të rëndësishme për ta ndarë me publikun e madh të këtij mëngjesi. Jeni vetë ju që vendosni se çfarë do të thoni në bashkëbisedimin që do të bëjmë pas një blok informacionesh biznesi, për të cilin ftoj regjin që t'i transmetoj këtë blok të informacionesh dhe pastaj do të jemi sërish së bashku në studio.